Kryeministri Ramush Haradinaj ka takuar në Prishtinë dy këshilltarët kryesorë të politikës së jashtme të kancelarisë gjermane Angela Merkel, Matthias Lutenberg dhe Jan Hecker. Sipas medjave vendase, këshilltarët e kancelarisë gjermane kanë diskutuar me kreun e qeverisë mënyrën se si do të gjendet një rrugdalje për çështjen e taksës 100% mbi produktet me origjinë nga Serbia e Bosnjë-Hercegovina. Hecker dhe Lutenberg kanë kërkuar të dinë se Kosova ka një plan për arritjen e marrëveshjes për tregtinë e lirë me Serbinë. Sipas burimeve, ata kanë biseduar edhe për çështjen e vizave, pasi Gjermania edhe zyrtarisht është në favor të heqjes së regjimit të vizave për shtetasit e Kosovës. Gjithashtu në këtë takim është biseduar dhe çështja e marrëveshjes përfundimtare me Serbinë, ku Gjermania kërkon që në marrëveshjen finale të mos përfshihet ndryshimi i mundshëm i kufive. Pas vizitës në Kosovë, dy të besuarit e kancelares Merkel do shkojnë në Serbi dhe do takohen me presidentin serb Aleksandar Vučić me qëllim që të përpiqen të ulin tensionet midis Beogradit dhe Prishtinës.